Këtë javë vendi do të ketë dy vizita të rëndësishme të ndërkombëtarëve, të cilët kryetem do të kenë bllokadën e Bullgarisë në rrugën eurointegruese të Maqedonisë së Veriut. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen nesër do të qëndrojë në Shkup. Në kuadër të turit të saj ballkanik, ajo do të vizitojë Maqedoninë e Veriut, ku sipas agjendës do të vizitojë qendrën rinore kulturore, ndërsa në kineman Frosina do të mbahet konferenca e përbashkët për shtyp e kryeministrit Zoran Zaev dhe presidentes së KE-s von der Leyen. Zëdhënësi I Komisionit Evropian Erik Mamer paraprakisht njoftoi se Ursula von der Leyen në Shkup do të flasë edhe për mosmarrveshjen me Bullgarinë. Von der Leyen nga 28 deri 30 shtator do të vizitojë 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, duke filluar me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ditën e mërkurë 29 shtator von der Leyen udhëton për në Prishtinë dhe më pas në Podgoricë, nga ku pasdite viziton Beogradin. Presidentja e KE-s e përfundon vizitën e saj në rajon të Ejte në Sarajevë. Kjo vizitë vjen në praktikë samitit të BE-s për Ballkanin Perëndimor, I cili do të mbahet në Sloveni më 6 tetor. Një ditë pas saj në Shkup arrin eurokomisari për zgjerim I BE-s Oliver Varhej. Programi I vizitës akoma nuk është finalizuar, por është njoftuar se do të takohet me kryeministrin Zoran Zaev. Varhej javën e kaluar ishte në Bullgari për të diskutuar kapërcimin e bllokadës bullgare për fillimin e negociatave të BE-s me Maqedoninë e Veriut. Ky është udhëtimi I dytë I Varhejit në Sofje këtë vit. Më 21 maj ai vizitoi Bullgarinë së bashku me ministrin e jashtëm portugez Augusto Santos Silva, ku u takua me politikanët bullgar për të diskutuar propozimin portugez për zgjidhjen e mosmarrveshjes midis Sofjes dhe Shkupit. Atëherë vizituan edhe vendin ton. Kujtojmë se presidenti I Bullgarisë Rumen Radev gjatë forumit strategjik në Bled më 1 shtator për BNT-n tha se presioni ndaj Bullgarisë në muajt e ardhshëm mbi temën e Republikës së Maqedonisë së Veriut do të vazhdojë të rritet.